Rruga që përshkon përmes lagjen Zhupa në periferi të qytetit të Fierit, prej më shumë se 20 vitesh nuk ka njohur asnjë investim. Në stinën e dimrit, kjo rrugë gjatë mbi 300 metra bëhet edhe më problematike, pasi kur ka reshje, gropat mbushen me ujë dhe bëhet e vështirë për t'u kaluar nga këmbësorët apo drejtuesit automjeteve. Kjo ka gjendje që mbaj mend tun ti vogël, asnjëherë s'ka ndryshuar shteti këtu. Ne kemi ngritur zërin kushet disa herë. Çfarë themi ne tani? Ja, ju shikoni vet fakti është këtu. Shikojeni rrugën vet. Ka 20 vjet, ja mund 30 vjet këtu nuk mbaj mend njerëz këta në shtetin. Po shumë probleme ujrat e zeza, njerëz kemi bërë me forcat tona. Vin ujt nga mali i lart. Këtu mblidhet i gjithë. Banorët shprehen se sa herë ka patur fushata zgjedhore, vetëm janë bërë premtime, por pas tyre asnjëri nuk ka bërë gjë për rikonstruksionin e kësaj rruge.